Antë një postimi në profilin zyrtar në Facebook, beton të rojë publicisti, ka bërë edhe një pasurim situatës me COVID-19 në Kosovë, duke thënë se nuk është kuptuar ende se sa dramatike është situata me këtë sëmundje infektive në Kosovë, duke bërë edhe një krahasim me Italinë dhe Gjermaninë sa i përket rasteve të reja të konfirmuara, duke thënë që më 13 korrik në Kosovë ka pasur 187 raste të reja të konfirmuara me COVID-19, ndërsa Italia dhe Gjermania ka numra më të ullët. Italia me popullat 33 herë më të lartë se Kosova ka pasur vetëm 169 raste, ndërsa Gjermania me popullsi 46 herë më të lartë se Kosova ka pasur 159 raste të reja. Duke thënë mëtej në këtë postim, publicisti thotë që Italia bën 99 teste për 1.000 banorë, ndërsa Gjermania 76 teste. Ndërkohë që Kosova nuk bën dot as 1/4 e një testi për 1.000 banorë. Duke u shprehur më tutje se Kosova gjatë gjysmës së parë të vitit e zuri veten me tema parsore si natyra e tregtisë me Serbin, duke thënë mëtej që edhe në pjesën e dytë të vitit pritet që të trajtohen pikërisht këto tema parsore si negociata, gjykata speciale e kështu me radhë, e Motej shkruan që shëmbja shëndetësore, sociale, ekonomike dhe sigurisë së vendit është lehtësisht e parashikueshme nëse nuk bëhet ndryshim dramatik në trajtimin e COVID-19.